Shala, ndërkajsha mund themi se Serbia të shmë pondjek edhe shemullin e organizatave terroriste, pra pikërish në glorifikimin e dhunës dhe përshëllime politike? Duke pasur parasysh edhe rastin që ndodhi në Bajnës, por edhe vrasjen që u bë të Faton Hejrizit, por edhe shumë raste tjera që kanë ndodhur nga Serbia? Sa përket modus operandi doktrinor të cilën Serbia ka tani më të etablizuar në dokumentet strategjike të saj të veprurit, qoftë dokumentin e bardh apo librin e bardh mbrojtje, qoftë strategjisë nacionale të Serbisë, shohë e mund të analizohet dhe mund të analizohet që ka elemente që nësore që e atakojnë drejt për drejt siguri nacionale, e atakojnë drejt për drejt edhe formën e manifestime për mes strukturave dhe aktereve jo shtetërorë. Pra, strategia e Serbisë, ta në mendu dhe tjetë përdorimi klasik i strukturave të sigurisë e saja, ato vetëm do të jenë të formësuara dhe do të jenë në gjendje të tregimit të një force të një orë për publikon, po strategia e Serbisë ta në mendu është të kaloj në pjesën e veprimeve për mes aktereve jo shtetëror, si që janë kontratorë privat ushtarak, mercenarë të ndryshëm, kompanit të ndryshme që për qëllim dhe për qëllim kanë, qofë sabotimin, qofë mbledhja informacioneve inteligente për nevojat e shtetit të Serbisë. Pra, lufta tani në mes Kosovë dhe Serbisë është një luft me metodët subvezive që Serbia do i përdorë në javët, muajt dhe vitet në vijim.